Organizata civile për bashkjetesës gjatë dorën me Selinë Tetov gjatë ditës ka realizuar një takim me kryetaren e komunës së Tetovës zonjën Teuta Arifi. Me këtë rast, kryetari organizatës civile për bashkjetesës gjatë dorën në gjatë Begjeti, në emrin e kësaj shoqate ka dorëzuar kryetares Arifi mirë njohje për aktivitetin organizuar kulturor Vera Kulturore Tetovare 2014. Kryetari e komunës së Tetovës, zonja Teuta Arifi, theksoi se ishte kënaqësi që pranon përfaqësuesit dhe udhëhecit të shoqatës qytetare gjatë dorën, të cilët erdhën me një mirënjohje për aktivitetin e komunës sa i përket organizimit të verës kulturore tetovare. Ne si komunë falenderohemi për këtë mirënjohje, për arsye se në instancë të fundit të gjitha aktivitetet që i bëjmë me qëllim që të plotësojnë domethënë qytetarët dhe të bëjnë të kënaqur qytetarët. Dhe jam shumë e bindur se kjo do të vazhdojë edhe më tutje për të pasur domethënë një zhvillim tradicional të kulturës dhe të vlerave kulturore. Për kryetarin e organizatës civile për bashkjetesës gjatë dorën në gjatë Begjetin, ky gjest sipas protokollit të qytetërimit evropian, çdo person i cili merr përsipër të organizon ngritjen në nivelit të qytetarëve të vetë, ai meriton edhe të falenderohet. E pam të arsyeshme si organizatë qytetare, gjithë qytetare, të falenderojmë zonjën kryetare, e cila ka bënë një punë shumë të madhe për Tetovën dhe ka ngritë Tetovën në një nivel me qytetet të tjera. Pasi Tetova shumë vite ka pasur ngjecën në aktivitetet kulturore, siç thashë edhe zonja zbretare, dhe përveç daspave nuk kemi pat aktivitet tjetër kulturore. Edhe me këtë mirënjohje të vogël, ja i japim një obligim të madh që ta bëjë edhe vitin e ardhshëm këtë tradicional. Në fund duhet të theksojmë se kjo mirënjohje kryetare së komunës së Tetovës i u nda për organizimin e shkëlqyer të aktiviteteve kulturore që ditë më parë për 10 ditë u mbajte në qytetin e Tetovës dhe zgjuan interesim të madh tek qytetarët.